Profesorit jap diplomën e rastit. Albanologu amerikan Brian Joseph zyrtarisht bëhet antar nderi Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. Akademiku prej 40 vitesh është marrë me studimin e gjuhës shqipe. Qëllimi i tij është që të hap katedrën e gjuhëve ballkanike dhe atë të albanologjisë në Universitetin e Ohio-s, ku ai jep mësim. Përpiqem të interes në gjuhën shqipe. Kam tani disa student që studiojnë gjuhësin shqiptare dhe shpresoj të kemi një kender gender balkanologjike edhe rreth gjuhës shqipe në ardhme. Jeta ime në akademia është dhe në shkencën është për kërkojmë vërtet rreth lidhje midis shqipjes dhe të gjithë gjuhëve balkanike dhe në familjen indo-europeane. Interesi për gjuhën shqipe thot se lindi pas studimit të greqishtes. E dashuron si gjuhë? Po, për mua është diçka që do të përpiqe të bëj kërkime të tjera. Po. Sepse është gjuha interesante dhe nisa me këtë interes. Shpresoj se mund të bëjmë kërkimet në ardhme rreth shqipes dhe rreth të gjithëve gjuheve. Gjuha shqipe sipas tij është shumë e lashtë, por mungesa e dokumentave na bën që të jemi të kujdesshëm në lidhje me datimin. Di se origjini i gjuhës shqipe është shumë e lashtë. Nuk kemi mjaft fakte për të mundur qëfar eksaktësisht është origjini. Josef, dashurin për Shqipen, ja paraqet edhe studentve të ti. Kërkimet për veçanti në Shqipës në rafshin balkanik është synimi i aktual. Brian Josef, albanologu amerikan, në Akademinë e Shkencave. Paraqiti ligjëratën, rëndësia e Shqipës për mua dhe për të gjithë, jeta ime me gjuhën shqipe dhe me gjuhësinë shqiptare. Lajmi më i shpejtë në celularin tënd.